Në fakt, në avantaj të shi është Partia Demokratike, në këtë zonë, në këtë këzazë, në avantaj është Partia Demokratike. Ndërsa, përsa i përket të atë qëfar masëdori ka thonë, është ajo qëfar edhe ne i munduar të themi gjatë gjitha periudhe. Gjdo votë do të nëmrohet, zëri gjdo qytetari do të dëgjohet. Në fakt, shqiptarët kanë votuar për ndryshimin dhe kjo është e qartë, nga kjo njësi ju e shikoni vetë, që Partia Demokratike ka një avantaj që të përthedhon gjithmonë më tepër. Aqë më Partia Demokratike, në krasim Partia Socialiste, si koalicion, bashkë me LSI-n, jemi një avantaj të qartë dhe të thellë. Sot, procesi në mënyrë, ka njësë në orën 13, këtë më të gazë në mërë 38, ndërko ishte në kërë në orët e para të mëngjesit. Da informacione, se të ju e keni qënë gjatë gjithës i pranishëm këtu, keni kontaktuar me përfaqësuesit uaj. Do të vazhdoj procesin i numërimit, çfarë i kanë raportuar ato deri më tani? Interesi jonë është padyshim që të përfundojmë me integritet këtë proces të numërimit të votave. Është shumë e rëndësishme që të numërohet çdo vot, natyrisht ne do bëjmë maksimumin, do të gjithë disponibilitetin tonë që ky proces të mbarohet në kohë dhe me integritet. Sepse ju pyet sepse ka ndodhur shpesh që në kutit e fundit qoftë nga të dyja palët të shkruar pushim dhe nuk e di se si do të ndodhi këtu në këzazën numër 38 pasi ju keni qenë shpesh i pranishëm këtu në sot. Ne do të bëjmë maksimumin që ta përfundojmë në kohë sa më të shpejtë dhe sa më integritet këtë proces. Ne jemi në avantazh, besoj që avantazhi do të thellohet, besoj që vullneti shqiptar për ndryshim do t'i parapri kjo njësi, kështu që ne kemi gjithë interesin dhe mundshëm ta përfundojmë me sukses dhe me integritet të proces. Ka pasur një pretendim gjatë paradites kryesisht nga përfaqësues të opozitës që po hapen ato kuti votimi ku mendohej se majoranca mund të kishte avantazh. Ju e keni konstatuar këtë gjë në terren në KZZ që keni mundur të jeni gjatë ditës së sot? Po besoj që ky është një konstatim që keni bërë dhe ju. Sërës që kene parë, trendi sot qartësisht ka ardhur në rriti për Partinë Demokratike dhe për opozitën, si që duke të kam pas nevoj për pak entuziasm për mbështetës të vetë, por numrat janë numra, vota është votë, kështu që besoj që shumë shpejt avantajë do tjetë publik për të gjithë i paranishëm dhe dëshira shqiptare për ndryshim do tjetë gjithashtu prezente. Faleminderit, duke qenë që ne kemi një punësim jashtëzakonisht shumë të ndjeshëm në krahasim me zgjedhjet e tjera paraprake.